Të gjithë pronarët duhet të paguajnë deri në 3.000 lekë të reja për të aplikuar për kompensimin e pronave. Nëpërmjet një udhëzimi, Agjencia e Trajtimit të Pronave ka miratuar tarifat e reja që duhet të paguajnë qytetarët për të dorëzuar kërkesën për hapjen e dosjes, për kompensimin në vlerë e të tjerë. Agjencia e Trajtimit të Pronave gjatë procedurave për trajtimin e pronës dhe përfundimin e procesit të kompensimit të pronave për të gjitha shërbimet e ofruara prej saj zbaton tarifa nga 100 deri në 3.000 lekë. Thuhet në udhëzimin e Agjencisë së Trajtimit të Pronave. Konkretisht, për paraqitjen e kërkesës për hapjen e dosjes së re dhe njohjen e kompensimit do të paguhen 3.000 lekë të reja, kur do të dorëzohet kërkesa për kompensimin do të paguhet 2.000 lekë. Kur qytetarët të dorëzojnë kërkesë për kompensimin në vlerë për pasurinë e paluajtshme pron private që preken nga ndërtime informale, tarifat që duhet të paguajnë është 2.000 lekë. Ndërkohë sa i takon kërkesave për tjetërsimin e sipërfaqes, obor në përdorim do të paguhet 3.000 lekë. Ndërkohë që për kërkesat për lëshimin kopje dokumentacioni të administruar nga Agjencia e Trajtimit të Pronave, do të paguhet nga 100 deri në 3.000 lekë.